Egli Tako ka gati këngën e re, thot se është bashkëpunim. Ish banorja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri të VIP-ave edicioni i 4, Egli Tako, është rikthyer fuqishëm në skenën muzikore. Artistja, e njohur për vokalin e saj të ndjeshëm dhe për emocionin që përcjell në çdo projekt, ka paralajmëruar këngën e saj më të re, e cila do të vijë si bashkëpunim me një artist tjetër. Ndërsa detajet rreth partnerit muzikor nuk janë zbuluar ende, fansat kanë filluar të spekulojnë mbi emra që mund të jenë pjesë e këtij projekti, duke rritur edhe më shumë pritshmëritë. O jet, po vjen kënga e radhës, ka shkruar ajo në një postim në Instastory. Ky hap vjen pas largimit të Eglit nga menaxhimi i këngëtares Fifi, me të cilën kishte një bashkëpunim të ngushtë. Edhe pse nuk janë bërë publike shumë detaje rreth kësaj ndarjeje profesionale, Egli ka vendosur të ecë përpara në mënyrë të pavarur dhe të eksplorojë horizonte të reja artistike. Ky vendim shënon një periudhë të re për të, ku ajo duket më e fokusuar se kur në krijimtarinë muzikore. Pritet të shihet në vazhdim se çfarë ka përgatitur për fansat e publikun. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.